pensar que era possível, porque quando eu soube o evento, olha, estou vendo o que foi costa. E aqui, o microfone. Fort di Benja, i njëti lojtarë realizën. Tren gashi për sëri, është daj që të nënë për njësat mire për t'i kaluan në përsi. Qale ashtë i sëri. Si e tani për Feriza, ngoshi gjuam dhe 0-1! 0-1 ka shënuar! Goshi sërish minuta 79 ndeshjes! Shënojnë tani me safirët! Gjallë një shënë sa pukur! Dhe për të gjuam i saktës! Gren Goshi! Për pak sa nuk arin të realizoj, Virzoj. Njëtë të 0-0, Tren Goshi. Tren Goshi, dhe që jam e nga duel, dhe Virzoj, one. Goshi. Yeah, but yeah, get a signature from the home.
jogo para Gesiane Lima. Cartoni verë për të Shojnë do e nisi Tomi për para Tomi dore në majtë së Nështë të një prap kabimin Trenë dhe vashë dhe njërë shumë Pas rrjesht Pas e la sare Pas rrjesht